Përshëndetje miqtë e dashur të Kosova Infos, përshëndetje për gjithë ju që jeni duke na ndjekur, ma jemi në qendrën e votimit në Mitrovicën e Veriut, në qendrën me numrin 3802 dhe këtu po votohet për kryetar të komunës, por jo për të zgjedhur atë, për të vazhduar mandatin apo për të ndërprerë. Kjo është një votim specifik që nuk ka ndodhur ndonjëherë, nuk ka ndodhur asnjëherë më parë në vendin tonë. Por, deri me tani, si pas gjitha gjasav, votus të janë të pakt. Ne do të him brenda, do të shofim se qëfar kemi në qendrat e votimit, por pos, si shduket, vëzhguzve dhe punëtorve të cilët janë këtu, nuk ka asnjë votus dhe asnjë levizje, si që përshqie, deri me tani, që nga mëngjesi, deri tash kanë votuar shumë pak. Për numër e sak, do të morim informacione brenda, do të shofim se sa vetë kanë votuar, dhe se si po shkon ky proces zgjedhor që nuk ka ndodhur më herët në shtetin tonë. Kjo është qendra e votimit në komunën e Mitrovicës, ku edhe është duke u votuar sot. Alto jena pra nëzyrës e kryetarit komunës, dhe në të kryetarit komunës Erden Ateqi, që cili është zgjedhur me një shumë simbolike të votash, por që mandatin e tij po e vazhdon ende edhe sot, deri sa po mbaron këto zgjedhje. Këtu në qendrën e votimit, ku jemi 380202, vend votimi i cili është këtu brenda, vetëm se deri me tani kanë votuar 6 veta. Nuk është si në zveçan që nuk ka votuar asnjë, këtu 6 veta kanë votuar, ku mundësi është për votuar pra ose kundër për të vazhduar mandatin kryetari i komunës dhe qeveria lokale në Mitrovicën e Veriut. Një vend votim është në altë në komunë në Mitrovicës dhe vend votimi tjetër është në pjesën e poshme si që ndodhë edhe në për vend votimet e tjera. Atër ne do shkojmë poshtë, shofim se a kemi edhe atjen të një votus, por edhe pse këta nuk guxojnë të deklarohen për arsye se janë punëtorët e cilët e kryjnë punën e veshgusit, por propa kamera thotë se gjithsej në komunën e Mitrovicës janë votuar 17 persona. Shohim edhe lesën se çfarë thot procesi i votimit. Kjo është lista informacioneve të cilat ju mund të shihni procesi i votimit për apo kundër largimit të kryetarëve të komunave Leposavec, Zhybin Kutor, Zveçan dhe Mitrovicë të Veriut që po mbahet sot me 21 prill. Si të plëconi vend votimin, ja prapi shifni edhe para kamerës, ndërsa kjo është kutia vend votimit që duket e zbrast, vend votimit 380201 në Mitrovicën e Veriut. Duket e zbrast, nuk do të pyesi maskën për arsye se nuk e kanë të drejtën që të deklaruen. Sa i përket vend votimi, atëherë, siç kemi informacionet tona, deri me tani kanë votuar vetëm 17 persona në Mitrovicën e Veriut. Do të shkojmë në Leposavec dhe Zhybin Potok, shohim se cili është numri i votuesve atje, por siç duket 0, siç ishte edhe në Zveçanë, që deri me tani nuk ka pasur asnjë votues në qendrat e votimit.